Gjendja në shumicën e vijave të fronin Ukrajinë është ndryshe nga pamjet që bota po shenë në Bakhmut, ku po zhvillohen luftime rrugë më rrugë. Ushtarët në Llogore duhet të tregojnë durim, ndërsa presin urdhrat për ndonjë mision ose përballen me sulme të forcave armike. Kjo është situata në qytetin Velika Novoslika në rajonin e Donbasit të Ukrainës lindore, ndërsa presin ushtarët herë janë të duruar e herë të mërzitur. Gjithnjë vëmendje atyre është te komunikimi në radio. Të pozicionuar në një bunker në pyjet e Donbasit jugor, ata nuk kanë informata se çfarë po ndodh në vijën e frontit 6 kilometra më larg, por papritur qetësia prishet. Ata nuk dinë se çfarë kanë goditur, nuk e dinë se e kanë goditur objektivin ose jo. Ata thjesht realizojnë misionin sipas koordinatave që marrin me radio. Morëm urdhër, kemi një objektiv. Qëllojmë një herë dhe presim, thot Ivani, shushtar Ukrainas. Ai drejton një tokë artilere. Kohën më të mëdha e kalon në këtë bunker ose pran tankut të epokës sovjetike 43 aktasja.